Përshëndetje miqtë e mi. Në fakt shumë prej nesh kanë ide biznesi, kanë mendime të mira se si të ndryshojnë diçka në jetën e tyre ose për më tepër në një grup shoqëror më të zgjeruar. Megjithatë, se si mund të bëhet kjo dhe sa të lehtë kemi ne nga ana procedurale apo thjesht të gjejmë një terren të lehtë ku të zbatojmë ato çka ne duam dhe bëjmë. Kjo në fakt nuk elit gjithmonë e lehtë dhe e asimilueshme. Ndaj ekziston Protik dhe un kam sot ftuar zonjën Edira Kasa, e cila është drejtoresh ekzekutive e kësaj qendre. Faleminderit që jemi ne. Përshëndetje. Faleminderit juve për mundësinë për t'ju drejtuar dëgjuesve të publikut tuaj. Të interesuar për biznesin. Absolutisht. Çfarë është Protik? Protik është një organizatë jo fitimprurëse shqiptare, e cila është krijuar me kontributin e 6 partnerëve kryesor në formatin e një partneriteti publik-privat. Ata që kanë ndërtuar qendrën Protik janë fakt qeveria shqiptare që ka dhënë ambientet, është USAID, që e ka rikonstruktuar qendrën dhe ka pajisur me mobilje dhe me teknologji. Është Fondacioni Shqiptar Amerikan për Zhvillim që na ka dhënë një grant afatgjat për të mbështetur veprimet tona operacionale. Është Microsoft që na ka mbështetur me teknologji, është Cisco gjithashtu me teknologji, Dell Telecom me teknologji edhe me mbështetje këtu lokalisht. Një punë e bërë e mirë menduar, më duket që në fillim dhe për të ardhur kështu, për që duhet që se keni patur partner ndihmues në gjithë punën tuaj, ju tashmë doni të bëheni partnere të tjerëve që kanë ide biznesi apo jo. Nxitja dhe të qenit katalizator biznesi, çfarë nënkupton për ju? Misioni i qendrës Protik është të shërbejë si katalizator për zhvillimin e sektorit të teknologjisë informacionit dhe komunikimit, por duke qenë teknologjia e informacionit dhe komunikimit një sektor katalitik, na ndihmon që të jemi në kontakt me shumë industri të tjera. Një nga qëllimet e qendrës është të promovojë inovacionin dhe sipërmarrjen dhe ne në vazhdimsi kemi bërë aktivitete me këtë qëllim. Iniciativa jonë e fundit që është bërë me mbështetjen e partnerëve tanë si Ministria e Inovacionit, AIDA, Fondacioni Shqiptar Amerikan për Zhvillim, USAID dhe gjithë partnerët e tjerë të Protik, është ndërtimi një programi ose krijimi një programi akselerimi për bizneset, pra një akselerator për idetë e bizneset dhe bizneset e reja. Ideja e këtij akseleratori është që në një periudhë 6 mujore t'i ofroj bizneseve të reja ose grupeve që kanë një ide dhe janë shumë afër krijimit një biznesi, t'i ofroj atyre mundësinë që ta përshpejtojnë zhvillimin e kësaj ideve në zyra të ofruara nga Protik. Pra Protik ju ofron zyra, ju ofron mundësi trajnimi, ju ofron mundësi konsulence, konsulencë për strategjinë, konsulencë për të marketing, konsulencë për të segmentuar tregun, konsulencë për shitje etj. Tjerë. Ok, sa të prirur i gjenë persona të rëtheje për të bërë biznes dhe konkretisht çfarë ndodhë? Vinë në këtë qëndër dhe? Në fakt, ka shumë të rinjë me ide, se sa e pjekur është ideja për të qënë biznes, kjo pastaj është një problematik tjetër. Ne kemi shumë eksperiencë në treg, kemi rreth 2 vjet që operojmë në treg dhe kemi organizuar në mënyrë të vazhdueshme konkurse për ide, për produkte konkrete e tjerë dhe kemi vënë re që ka ide. Megjithatë, për fat keq, duke qenë se struktura të tilla mungojnë, ka dhe një lloj stepje për të marrë pjesë në aktivitetet të tila. Kështu që për këtë arsye ne vlerësojmë shumë edhe ndihmën tuaj për ta përçuar te bizneset dhe te njerëzit me ide këtë mundësi që u jepet nga Protik dhe nga partnerët e saj. Akseleratori i biznesit do t'i ndihmojë këta njerëz që ta çojnë biznesin e tyre në 6 muaj aty ku mund ta kishin çuar vetëm me përpjekjet e tyre për rreth 2 vjet. Pra në këto 6 muaj ata do të kuptojnë nëse biznesi i tyre është një realitet i suksesshëm apo është i destinuar për dështuar, sepse pavarësisht se ne si kulturë kemi një kulturë dështimin e shikojmë si një gjë të tmerrshme, në fakt në botën e startup-eve ose në botën e sipërmarrjes dështimi është në fakt vlerë, sepse nga dështimet mësojmë. Mbi 2/3 e startup-eve ose bizneseve të reja në fakt dështojnë. Të gjithë biznesmenët e suksesshëm nuk kanë pasur sukses me iniciativën e tyre të parë. Pra, ndoshta vjen kjo për shkak mundësive të kufizuara që ne kemi apo? Po, mendoj që vjen për një sër faktorësh, mundësitë e kufizuar, ndoshta një mungesa e një ekosistemi për sipërmarrje, ndoshta vendi i vogël, ndoshta një farë paragjykimi që kemi pak si kulturë ballkanike, do thosha.
Po, kështu që për këtë arsye ndoshta është kjo kulturë ndaj dështimit. Por gjërat po ndryshojnë shpejt, ne shikojmë një ndryshim shumë të madh që nga momenti kur e filluar të merrem me të rinj dhe me sipërmarrës deri sot, ë. Kemi shumë kënaqësi sepse që tani kanë filluar të kemi aplikime. Në fakt kishim vendosur që dita e fundit e aplikimeve do të ishte pikërisht sot, data 10, por duke qenë se kemi pasur interesim dhe kemi pas dhe kërkesa, menduam që ta shtym deri në datën 13 në orën 24, pra të hënën në orën 24 është afati i fundit për ta plekuar për akseleratorin. Mirë, një ide biznesi vjen dhe ka një laborator, po themi në thonjza për punimit të saj apo jo, çfarë ndodh konkretisht nëse unë dhe vi ju prezantoj diçka? Sa kohë merr kjo dhe sa si vlerësohet, në bazë të cilave kritere? Ju, në qovë se keni një ide biznesi, do të plotësoni një aplikim për ta sjellë në protik. Ky aplikim sigurohet për dy gjëra kryesore. E para që modeli juaj i biznesit është funksional, pra që ju ideja që ju keni është e shitshme, pra që ju mbuloni ose mbushni një boshllok në treg, pra që ka kërkesë për këtë ide, për këtë produkt, për këtë shërbim që ju ofroni. E para që është shumë e rëndësishme dhe ne kemi një sër pyetjesh për të garantuar këtë, të cilat janë një formular që gjendet në faqen e Protikut. Por gjithashtu është shumë e rëndësishme për ne dhe skuadra mbas idesë. Pra, një ide e sjell nga një skuadër merr një formë krejt tjetër nga e njëjta ide e sjell nga një skuadër tjetër. Pra, përgjithsisht, ata që besojnë te sipërmarrësit, qoftë për t'i bërë pjesë të një programi akselerimi, qoftë për t'i dhënë para për të qenë investitor angel, investojnë tek ideja aq shumë ose dhe më shumë se sa investojmë te individi dhe skuadra mbas idesë. Kështu që këto janë dy pikat kryesore që skuadrat që do të aplikojnë duhet të kenë në konsiderat, që të bëjnë të qartë modelin e biznesit, pra që ky është një model biznesi që funksionon, dhe e dyta që të sjellin një skuadër e cila ka energjinë, ka staminën që ta çojë këtë ide përpara dhe ta bëjë këtë ide një biznes të suksesshëm. Ideja kësaj, më falni, t'ju shpjegoj meqense ti përgjigjem deri në fund pyetjes tuaj. Mbas kësaj, idetë do të shqyrtohen në një konkurs, ne do t'i parashqyrtojmë, pra do të ketë një uri që do të përbëhet nga teknik, pra një uri teknike që do të përbëhet kryesisht nga ata që do të shërbejnë si mentor ose si konsulent për bizneset kur të jenë këtu. Do t'i shikojmë idetë, ato ide që i shikojmë që janë më të mira, do t'i sjellim në qendrën protik në datën 15 tetor. Në datën 15 ato do t'i prezantojnë idetë të tyre para një jurie. Pra mbasi e ka para aplikimin, juria ose ata që e vlerësojnë idenë kanë pyetje, duan ta shikojnë nëse diçka nuk del qartë nga aplikimi. Ata do të bëjnë një prezantim rreth 10 minuta për jurin dhe këtu do të përzgjidhen tre fituesit që do të jenë tre startupet të cilat do të akomodohen protik dhe do të fillojnë rrugëtimin e tyre bashkë me ne në këtë inovacion vetvete, sepse në fakt ky program akselerimi është i vetmi në Shqipëri për momentin që ofron të gjithë gamën që mund të ofrojë një program akselerimi. Ka pasur iniciativa, por asgjë që të ketë dhënë, duke filluar nga zyra tek trajnimet, tek konsulenca, pra në të gjitha le të themi në një paketë. Ne jemi gjithashtu duke bashkëpunuar, duke biseduar ngushtë me AIDën, me agjensinë për zhvillimin e investimeve në Shqipëri. Ata kanë një program për një grant për startupet ose për bizneset e reja. Ne duke biseduar dhe duke bashkëpunuar ngushtë me ta që pjesë e programit tonë të akselerimit për këto biznese të jetë dhe këshillimi që të bëjnë aplikime serioze për të përfituar dhe nga ky grant, nga ky fond i startupeve të AIDës nga qeveria shqiptare. E të ndisë është biznesi në fakt, është sa e mrekullueshme do ta quaja, sepse është një fakt një burim i mirë të ardhurash, po ashtu punson dhe njerëz të tjerë, po megjithatë duhet të shkojmë dhe në mënyrë drejt për drejt dhe të duhur tek tregu. Për këtë doja të të pyesja, si shkojmë tek tregu ne dhe si e kuptojmë që një nevojë e caktuar është tashmë, ka një konsulencë apo? Në fakt, këtë gjë paraprakisht e kanë bërë bizneset ose startupet, pra ata e kanë parë tregun, kanë ardhur tek ne me një ide të gatshme. Analiza që bëjmë ne pastaj si juri, pra grupi i jurisë, është një analizë, le të themi një analizë biznesi, grupi është i përbërë nga biznesmen suksesshëm, nga konsulent, nga njerëz që merren me analiza tregu, të cilët e shikojnë atë aplikimin e tyre, shikojnë idenë edhe debatojnë se sa e mirë është kjo ide për t'i përzgjedhur. Në momentin që përzgjidhet ideja, pastaj kjo ide, ky startup do të ketë një
këshillim intensiv me jurist, me biznesmen, me këshilltar strategjik, me financier, me konsulent për marketingun, me konsulent për planet e biznesit e tjerë. Pra unë do thosha do të bëhet një analizë deri në lodhje e këtij biznesi dhe sa i mirë është ky biznes ose çfarë i mungon dhe si duhet ta ndihmoj akseleratori këtë biznes. Plotiku ka 2 vite, më that, i ndërtuar dhe i strukturuar si e tillë, ndërsa programi nxitjes biznesit ka më pak. Ka patur raste që diçka është hedhur në treg dhe po punohet me të po ndiqet, si thuat? Në fakt programi nxitjes së biznesit në këtë formë, në formën e akseleratorit fillon tani. Pra është shumë i ri. Fillon tani. Ne kemi bërë natyrshëm aktivitete pafund dhe iniciativa pafund për të ndihmuar biznesin. Kemi bërë takime business to business madje edhe me kompani italiane i kemi sjellë këtu, kemi takuar njerëz nga Holanda që duan të vinë të bashkëpunojnë me kompani shqiptare, nga Gjermania e tjerë, kemi ndihmuar supermarketit për të njohur aktorët e ekosistemit të sektorit edhe më gjerë. Pra, ne këtë gjë e kemi bërë në mënyrë ad hoc për një periudhë të gjatë. Tani e kemi strukturuar në një formë të tillë që kjo të ofrohet për 6 muaj dhe me një plan të qartë veprimi. Unë do për t'ju kthyer asaj pyetje së përparshme, se më kujtuat tani një gjë që mendoj është interesante për ta ndarë, se si vlerësohet ideja. Në fakt, inovacioni jo gjithmonë është i thjeshtë për t'u kuptuar. Kështu që prandaj ne do të marrim njerëz nga më inovatorët që janë në treg për t'i vlerësuar idetë. Se unë do thosha një rast për shembull, kur ai personi që shpiku mouse-in për herë të parë, kur e çoi tek IBM-ja, që ishte atëherë kompania më e madhe, ai grup i mbledhur që dëgjoi idenë, në fakt i qeshi në fytyrë. Pra nuk u kuptua. Pastaj mouse-i u ble nga Microsofti dhe është ai që është sot, që pa mouse-in nuk e di a bëjmë dot. Kështu që ne do përpiqemi maksimalisht që ta evitojmë këtë, pra që mos na rrëshqasë një ide kaq e mirë sa ishte mouse-i, për ajo që kërkon një lloj avangarde, të mendimit dhe të dashurit të bërit të gjërave apo jo. Absolutisht, unë mendoj që motive kam shtypjen. Absolutisht, unë mendoj që ajo që ofrojmë ne si qendër, që e kemi ofruar gjithmonë, është një lloj pa hënsie. Pra ne jemi gjithmonë duke kërkuar atë idenë më të mirë, pavarësisht nga vjen, si vjen, kush e sjell etj. Ne në aktivitete të tilla kemi planuar madje edhe shumë të rinj, domethënë 9-18 vjeç. Pra dhe kemi pasur një grup me fëmijë inovator me mbështetjen e Fondacionit Shqiptar Amerikan për Zhvillim, të cilët i kemi pastaj stimuluar që të marrin pjesë në aktivitete të tilla. Nuk ka limit moshe, me sa kuptoj. Nuk ka absolutisht limit moshe, kemi vënë re që në IT, dhe më dhënë tani pasanikët më të më dhënë, milionerët më të më dhënë botë janë shumë të rinjë dhe kanë pikërisht biznese për të IT-së. Mirë, fakti që këta të rinjë hedhin idenë tyre dhe ju besojnë në i farë mënyre, apo jo, kanë mundësin e praktikës në bizneset më dhatë konsoliduar atashmë, kanë supportin e tyre? Mënyra se si bizneset e mëdha do t'i ndihmojnë këta startupe do të jetë duke vullnetarizuar për qënë konsulentët e tyre. Ne jemi duke bashkëpunuar, duke biseduar, nuk e kemi përfunduar akoma paketën as të mentorëve strategjik dhe as të atyre që të bëjnë konsulencën e bizneseve, por mund garantoj që janë kompani të mëdha, prestigjioze në tregun shqiptar, po edhe jo vetëm, edhe në tregun, pra kompani ndërkombëtare në tregun botëror. Ky do të jetë kontributi që do t'japin shoqëritë mëdha. Unë mendoj që është një mënyrë shumë e mirë gjithashtu për të promovuar dhe frymën e vullnetarizmit në Shqipëri që mungon. Ky është një projekt që ne kemi bërë me shumë pasion si qendër, me mbështetjen dhe shtysën e ministres për inovacion dhe administratën publike, zonjën Sarito, që gjej rastin që ta falenderoj, me një lloj ekspertize që unë mora në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet një programi të USAID-it, me mbështetjen e vazhdueshme të Fondacionit Shqiptar Amerikan për Zhvillim, që është këshilluesi ynë i vazhdueshëm, duke qenë se ka dhe një eksperiencë shumë të mirë për startup-e, për supermarket suksesshme, si rezultat i trashëgimisë nga Fondi Shqiptar Amerikan për Zhvillim. Pra, me mbështetjen e gjithë këtyre partnerëve, ne kemi po krijojmë një program krejt në mënyrë vullnetare, pa ndonjë fond të jashtëzakonshëm. Por gjatë këtyre 2 viteve kemi kuptuar që edhe kjo mjafton për të sjellë njerëz bashkë dhe për të sjellë rezultate. Ne po shikojmë këtë program me shumë kënaqësi sa të dashamirës janë bizneset për të ndihmuar të rinj, për të ndihmuar supermarket të reja. Dhe këto 3 biznese që do të jenë, këto 3 startup-e që do të jenë në Protik, nuk e di, ndoshta do dukesh kështu si megalomane nëse do thoya që do hynë histori, por në fakt do të jenë vërtet 3 startupet e para në Shqipëri që do të marrin pjesë në një program të kësaj forme, që do të kenë zyrat këtu dhe do të marrin këtë lloj formë ndime. Në të njëjtën kohë unë shikoj dhe nga çka më thua dhe me që keni shtyrë dhe datën e regjistrimeve, interes. Apo jo?
Ka interes, interesi merr forma të ndryshme, herë interesi është thjesht për të marrë vesh çfarë është kjo, herë me një ide konkrete. Interes ka, mund kishte edhe më shumë, unë besoj që ka më shumë ide atje jashtë, cilat ndoshta për një arsye ose për tjetër nuk e dinë që ekziston kjo mundësi. Prandaj ju falenderoj edhe një herë, pa dashur që ta deproj, po ju falenderoj edhe një herë mediat që na kanë mbështetur në këtë proces për ta sjellë këtë këtë mundësi tek të rinj të njerëzit me ide. Interes patjetër që ka, madje ka interes nga njerëzit, po dhe ne kemi përpjekur ta shtymë si proces, kemi çuar njoftime në shumë grupe e-maile që ne kemi, në shumë njerëz që e dim që mund të kenë interes për këtë proces e tjerë, sepse ajo që po kërkojmë janë vërtet ato kompani, ato startupe që janë pikërisht në atë fazë që ky 6-mujor akselerimi mund të bëjë ndryshimin për ta. Më kënaqe dhe shpresoj shumë që gjithë ky rrugtim që do t'ju marr si juve Protik po ashtu edhe partnerëve tuaj është i mundimshëm i bukur. Uroj të kenë sukses edhe ne takohemi në të tjera raste ku historia të ketë trokitur vërtet tek ju. Unë ju falenderoj shumë. Para se ta mbyllim, dua që t'i bëj edhe një herë thirrje të gjithë atyre të rinjve dhe jo vetëm, po ku njerëzit kur janë inovator janë të rinj edhe në një moshë që ndo normalisht nuk do i quajmë të rinj, ne kemi pasur edhe zotrinj nga 60 vjeç që kanë ardhur me ide të reja, kështu që unë do t'i bëj thirrje të gjithë atyre individëve që kanë ide inovatore, produkte, shërbime apo kanë një biznes që ka jo më shumë se 2 vjet që operon në treg, të vinë të flasin me ne, të mësojnë më shumë për akseleratorin dhe të marrin pjesë në këtë projekt që është shumë inovator në vetvete. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit juve. Entela Çaushaj është përgjegjëse e programit të nxitjes biznesit dhe ky është formulari që çdo aplikant duhet ta kaloj apo jo, duhet ta plotësoj. Megjithatë ka edhe disa kritere shumë të rëndësishme për të plotësuar. Ne do të flasim për dyja këto çështje. Okej. Okay. Në lidhje me kriteret, domethënë personi apo grupet individit duhet të kenë një ide inovatore, një produkt apo një shërbim të cilën duan ta hedhin në treg, domethënë dhe të krijojnë këtë gjë. E dyta është janë individ ose grupe të cilët kanë më pak se një vit në treg duke operuar me biznesin e tyre. Duhet të jetë që 50% e grupit të jetë shqiptar me një përbërje shqiptare. Personat duhet të jenë më pak se 4 veta grupi, domethënë nuk mund të marrim një grup me 8 veta anëtar, por më pak se 4 veta. Gjithashtu domethënë personat duhet të gjithë ata që janë të interesuar për të aplikuar për këtë, duhet të dorëzojnë CV-t e tyre dhe një formular aplikimi. Në formularin aplikimi në fakt të gjitha këto gjëra ndodhen online në faqen e Protikut që është protik.org apo edhe në faqen e Facebookut, LinkedIn, Twitter, domethënë të gjitha këto materiale ndodhen ku të interesuarit për të aplikuar për këtë program mund t'i gjejnë. Ky është një formular regjistrimi i cili ndodhet online, domethënë persona duhet ta plotësojnë këtë formular. Po. Është sepse këtu do të jenë një përshkrim i idesë i produktit, biznesit të tyre apo të shërbimit që cilët do duan të aplikojnë. Kanë disa pyetje me disa karakteret që duhet i ndjekin dhe t'i respektojnë gjithashtu. Dhe kaq, duke dërguar me një send në info@protik.org. Dhe të hënën deri në orën 24. Po. Nxitoni. E rëndësishme është dhe kjo, kriteret u thanë, se ku mund të gjeni formularin e plotësimit u thanë, tani mjafton të keni një ide të mirë, ta zbatoni, praktikisht ta hidhni në jetë në Protik dhe pastaj shpresojmë që ajo të marrë krah dhe të zhvillohet. Ju përshëndes.